Abonent të dashur të Kujtesa Sportit dhe të Artmotion, mirë se po takohemi së bashku, jemi me pamje nga palestra 13 qershori në Suharek, ku do të jetë edhe kryendeshja e javës, pa dyshim kjo mes Golden Eagle Yllit dhe Trepçës. Trepça arriti të shpallej edhe kampion pas 12 viteve pritje. Të parët janë mysafirët, janë pasemi Ajrezit për Myers, blokohet nga Polutak. Nga prapa në të fund një top i vjedhur nga Wilson, provon shkoj vetë, Derek Wilson ka foul +1. Personali Adrian Ajrizit. Dalet me duhet, provon për tre, vin pikën e para të Trepçës. Junior Medut, janë njerë, sa shumë hapësirë dhe koju dha. Tranzicionin e Trepçës, janë një edhe jo për Myers. Një akcion i bukur i mysafirëve Myers. Ja shohim tashmë. Janë Palokajn edhe për tem për dorë tabelën për të shënuar. Është i lirë Hajrizi. Nuk heziton, provon me njerë gjuajtën për tre, nuk ka pika Hajrizi, por Medut. E rebound në stol, Green third për tre. Aj qëllon! Treshja dytë e Trepçës. I pa fat Hajrizi të obehyru dhe doli Medut mba për para Trepçën, Medut në mundësinë e dy nuk shënon. Për tjetër mundësi për të shënuar. Kësaj radhe nga Myers, vije përsia parë. Nga Green, daljet për tre. Shënon, nosa e bukur tresha nga Green. Se Gjellë Nesbit. Nesbit lëviz mirë, dalje në gjysë distancë, Nesbit për parazuar. 14 lojë shumë e mirë nga Nesbit. Topi kthehet për të Green, blokohet nga French. Tmushic për Kastrati, nga kjo distancë për tre, Erion! Wilson për Palokaj, nga kjo distancë për tre, Palokaj nuk ka pik. Shoshi mban Yllin, janë pasimi rrezikshëm, por ja, pasimi perfekt në fund nga Wilson. Janë Palokaj, provon treshëm, Palokaj kësaj radhe shkon brenda. Jan Palokaj, pika 7. Shëshnuesi më i mirë në ndeshje, ja e kontestuar te i masë gjuajtja Jane dhe prap. Ja pasimi për Hunter, korridori krejt i lirë për plas topin e kor, Sammy Hunter. Në kthehet në kohë në mbrojtje skuadra Yllit. Ja, njerë për plasja topin e kosh nga Green me Tavares, një edhe ju për Myers! Do të aksionin ndeshjes deri tash, Michael Myers! Që arrin në këtë mënyrë për plas topin e kosh. Tavares për Gashin, Gashin me një Euro step, Gashin nga vërsia i mrekullueshëm. Medët për Ajrizin në ballore për të marrë vërsin Trepça e bën, Trilon Ajrizi. Treshja pare, Ajrizi janë i topi vjedhur nga Green. Green provon ta përfundoj aksionin, blokohet nga Tavares. Po dhe tak mundohet ta ndihmoj, hapësirën e ka Tavares në gjysmë distancë, sakt. Green dalet për tre. Shënon Green. 33-30, Nesbit rrotullohet. Mbrojtja mirë e Green, Nesbit, pasimi perfekt për Gashi. Çfarë prerje mirë nga Artin Gashi. Pasimi është shumë i bukur nga Derek Wilson. Ja Myers provon shkoj vet prerja të Mushic. Një penandër i mrekullueshëm Mikaile. Ja Nesbit për pak të mbas topin. Nesbit mashtron të Mushiqin. Nesbit gjuajtja. Isak Jalen Nesbit. Polotak. Palokaj, provon për tre, i mrekullueshëm Jan Palokaj. Green, ka pasimi për Kapitin, për plasja bukur e topin. Në kosh nga Dardan Kapiti, 41-34, asisti është shumë i bukur nga Green. Green në ballore treshja, shënon, oho e katërta. Palokaj, dhe 7 sekonda, prap Nesbit, në mismatch me Green e shoshë me të majtë nga vërsia shënon. Nuk ka rejnë ta përmirësoj. Edhe të shënoj nga vërsia, ja. Wilson një touchdown pass, për Lesh Shoshin! Showtime në 13 qershori. Çfarë asisti i mrekullueshëm. Wilson për Lesh Shoshin, i cili ishte i haruar. Green. Daniel ju për Kapitin, i pamarkuar shënon. Dardan Kapiti. Pikët e para në pjesën e dytë. Palokaj, shënon në layup. Për Green. Green dalet për dy, shënon. Michael Green. Nesbit për Wilson. Wilson prova për tre, Derek Wilson. Hunter është i lirë. Nuk heziton, provon me njerë për tre, Hunter. Arion Kastrati. Green, provon me njerë për tre, Green, i mrekullueshëm. Gashi. Palokaj për Gashin, korridori krejt i lirë, sulmon përpara, pasimi brilant për Leshoshën që shënon me faul. Green. Tani pasim për Myers në thellësi, Myers me forcë, Myers në mesin e shumë kundërshtarëve, Myers shënon. Niset vetë, Michael Myers, një Euro step, blokohet nga Jalen Nesbitt. Palokaj. Pasimi për Nesbitt, i pamarkuar për tre, Jalen Nesbitt! 63-52 Ylli. Banohet në mbrojtje. Green për Medët. Lëviz mirë Medët. Blokohet nga Jalen Nesbitt. Kapiti. Provon shkoj vetë. Kapiti përdor tabelën për të shënuar. Palokaj. Palokaj përdor tabelën për të shënuar. Medët. Për të Mushic. Menjëherë provon treshën Mikael Mushic. Pasimi për Myers. Myers në për një me Polutak. Myers arrin shënon duke përdorë tabelën. E pasimi për Polutak me forcë Polutak nga afërsia përdor tabelën për shënuar Isak Polutak. Pasim për Polutak, me forcë Polutak, përdor tabelën, nuk ka pikë, për është Artin Gashi. Piti mundohet ta mbyll, Polutak. Ja preri Artin Gashi nga afërsia, Gashi në layup! Çfarë loje nga Artin Gashi, 11 pikë! Lokaj, ja në pasim për Polutak. Polutak, Polutak, me të majtën shkon brenda kjo gjuajtje. Më shumë se 4 minuta lojë deri në fund. Anë depërtimi Medët, ja del shënon. Nesbitt për Wilson. Anë Nesbitt. Nesbitt ndale në ballore për 3. Nesbitt! Rezultat Trepça. Ja Green provon për 3. Bang! Krejt në lojë Trepça Michael Green! 7-0 seria e kampionëve të Kosovës, Michael Green! Wilson, kërkon topin, Polutak në thellësi dhe një pikë të lehta në mismatch. Në gjuajtje e vështirë nga Hunter, shkon brenda. Kështu do mbyllet me shumë gjasë, 82-74. Ma i dalluari janë Palokaj me 21 pikë, 16 Nesbitt, 12 Wilson, 11 Gashi, këta janë kontribuesë më të E Ylli pas një kohë kthehet te e fitore duke mposhtur kampionin aktual Trepçën e më i dalluarit e Trepçës ishte Green me 6 treshe, 22 pikë.